Sismologu britanik Stephen Hicks ka thënë se tërmeti në Turqi ishte nga më të këqinjt. Ai ka paralajmëruar se Turqia dhe Siria mund të presin mira pas goditje për javët apo muajt e ardhshëm, dhe se ekziston gjithashtu një mundësi shumë e vogël që të ketë një tjetër tërmet më të madh se goditja kryesore. Hicks shtoi se nuk ka asnjë mënyrë për të parashikuar me saktësi se kur do të ndodhë një tërmet, por ky i fundit ishte lloji më i keq dhe zgjati rreth 100 sekonda dhe udhtoi rreth 400 kilometra. Numri i të vdekurve nga tërmeti i fortë që goditi Turqinë mëngjesin e kësaj të hënë mund të arrijë deri në 10.000, tha Shërbimi Gjeologjik i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sipas për llogaritjeve, gjasat që numri i viktimave të arrijë deri në 10.000 janë 47%. Sipas asaj që shkruan CNN, për llogaritjet bazohen nga të dhënat historike të tërmeteve në këtë rajon, popullata e ekspozuar nga lëkundjet e forta dhe dobësia e strukturave në zonat më të goditura. Dekshmëria e lartë dhe dëmet e mëdha janë të mundura. Popullata në rajon shtrihet në ndërtesa të jetë të dobta ndaj lëkundjeve të tërmetit. Raporti po ashtu për llogaritë humbjet ekonomike të jenë mes 1 deri në 10 miliard dollar, që mund të kap deri në 2% të prodhimit të brendshëm bruto të Turqisë. Toka ka lëvizur me 3 metra në zonat e prekura nga tërmeti në Turqi. Kështu shprehet Carlo Dorioni, presidenti i Institutit Kombëtar të Gjeofizikës në Itali. Ai shton se të dhënat satelitore, kur të jenë të disponueshme, do të tregojnë matjen akoma më të saktë të lëvizjes së tokës. Pllakat tektonike kanë lëvizur horizontalisht, pjegoi Dorioni për agjencinë ANSA, duke shtuar se ka një çarje nga Mesdheu dhe në Verilindje që shkon deri në Detin e Zi dhe i bashkohet çarjes së Veriu të Anadolit, që arrin deri në Stamboll. Epiqendra e tërmetit duket se ka qenë në Anadolin Lindor, aty ku bashkohen pllakat tektonike të Anadolit, Arabisë dhe Afrikës. Nga tërmeti i fortë me magnitud 7.8 në Turqi pranë kufirit me Sirin, u tha fillimisht edhe një alarm për tsunami në Turqi, Kipro dhe Itali, por më pas alarmi u hoq. Mbi 1000 persona kanë humbur jetën në Turqi e Sirin nga tërmeti. Po ashtu, me mira janë të plagosur, ndërsa qindra ndërtesa janë shembur.